Carlo Pellegatti është një nga gazetarët më të njohur italianë sa i përket klubit të Milanit, të cilin e ka ndjekur për dekada me radhë. Ai është një autoritet kur bëhet fjalë për kuqezinjtë, pasi di thuajse gjithçka çfarë ndodh në klubin në fjalë. Vetë Pellegatti bëri një postim shumë interesant në rrjetet sociale, duke treguar për një takim me Igli Taren para se ai të largohej nga Milano. Dhe duket qartësisht se gazetari i njohur italian i del në krah drejtuesit shqiptar, të cilin e shkarkuan pak ditë më parë nga kuqezinjtë, ku sipas tij ekziston një ambient i përçarë. Postimi i gazetarit. Igli Tare largohet nga Milano me lot në sy. Këtë mëngjes kalova një orë me të. Një person i bukur, një drejtues i apasionuar dhe i aftë, një profesionist i vërtetë. Ai u shkarkua nga Milani, me zhgënjimin e tij më të madh, pa qenë në gjendje të punonte siç do të donte, pasi kishte shpenzuar kaq shumë energji për të mbajtur të bashkuar një mjedis të përçarë dhe të ndarë. I solla librin tim, ku kanë mbetur të bardha faqet e fundit, pa një fitore të nënshkruar nga Milani i tij. Do të jetë pengu më i madh i jetës së tij, sepse Igli e donte Milanin, dhe shumë. Humba një drejtues, por gjeta një mik. Por gjithmonë. Çfarë ndodhi te Milani në muajin maj është thuajse e pabesueshme. Të gjithë u përplasën me njëri-tjetrin, ndërsa Igli Tare dhe Massimiliano Allegri po punonin bashkë për arritjen e objektivit Champions. Monica Colombo ka zbuluar prapaskena të tjera nga ndeshja e fundit në San Siro, që u humb me rezultatin 1-2 ndaj Cagliarit. Duke qenë pranë Milanit, gazetarja sportive tregon detaje që duken të pabesueshme. Në fjalët e saj, kuptohet se vetëm Tare e donte dhe po bënte tifozllëk për fitoren e Milanit. Thuhet se te goli i Saelemaekers në minutën e dytë të ndeshjes, vetëm Igli Tare u hodh në këmbë për të festuar avantazhin e Milanit. Drejtuesit e tjerë nuk lëvizën, pothuajse të bezdisur nga drejtimi që po merrte mbrëmja. Skuadra ishte vënë në kushtet më të mira të mundshme për t'u kualifikuar në Ligën e Kampioneve, objektiv që ishte kërkuar Massimiliano Allegrit dhe Igli Tares në fillim të sezonit. Me një rezultat të tillë, do të ishte e pamundur të largohej trajneri dhe drejtori sportiv, pavarësisht se këshilltari i Red Bird, Zlatan Ibrahimovic, nuk duronte asnjërin prej tyre, shkruan gazetarja italiane te Corriere della Sera. Gerry Cardinale që vendosi t'i shkarkonte të gjithë drejtorët dhe trajnerin Allegri. Mbijetoi vetëm Zlatan Ibrahimovic, që duket edhe personi prapa gjithçkaje. Igli Tare u shkarkua nga Milani të hënën, bashkë me drejtuesit e tjerë dhe trajnerin Massimiliano Allegri. Vetëm Zlatan Ibrahimovic nuk e pësoi nga pronari Gerry Cardinale te Milani. Ibrahimovic, si këshilltar i Cardinales, rezultoi edhe më i forti. Bashkë do të punojnë për ndërtimin e Milanit të ri. Dje nga Italia u tregua se Ibra nuk e preferonte drejtorin shqiptar. Kështu Tare duket se u bë armik me të vetmin që nuk duhej. Fjalët e Ibrës rreth dy vite më parë rezultuan të vërteta. Ishte Zvonimir Boban që para një ndeshje në Champions mes Milanit dhe Liverpoolit, e pyeti suedezin për rolin e tij. Dhe Ibrahimovic u përgjigj, Komandoj unë, jam bosi dhe të gjithë të tjerët punojnë për mua. Diçka e tillë rezulton tashmë e vërtetë. Milani ishte kthyer në javët e fundit në një fole grerëzash, ku praktikisht faktorë të ndryshëm brenda klubit punonin njëri kundër tjetrit. Këto janë detajet që po shfaqen gjithnjë e më shumë në mediat italiane, ku raportohet se përplasja kryesore ishte mes Massimiliano Allegrit dhe Zlatan Ibrahimovic, me palët që kanë shkuar edhe pranë një sherri të mirëfilltë fizik. Në media është përhapur sot deklarata e lëshuar rreth dy javë më parë nga gazetarja Monica Colombo e Corriere della Sera, e cila ndjek prej shumë vitesh kuqezinjtë dhe ka burime të sigurta brenda klubit në fjalë. Ajo kishte zbuluar se miqësia mes trajnerit dhe ish-sulmuesit ishte prishur kur palët ishin përplasur fizikisht në një restorant, ku të pranishëm kishin qenë edhe Furlani me Taren. Krisja mes Allegrit dhe Ibrahimovic, që i ka rrënjët shumë pas në kohë, kishte ndodhur në një restorant në praninë e Furlanit dhe Tares, me këtë të fundit që është detyruar të ndajë fizikisht trajnerin dhe suedezin, tregoi ajo nga burime të sigurta në klubin kuqezi që raportonin për këtë situatë. Me sa jam në dijeni, Ibrahimovic ka tre muaj që nuk shihet në dhomat e zhveshjeve në stadium apo klub. Për t'u afruar duhet një përballje mes tij dhe Allegrit që nuk ka ndodhur kurrë. Palët nuk flasin dhe të vazhdosh në këtë mënyrë është e pamundur. Një nga pikat e përplasjes ishte për portierin e tretë që duhej vendosur në ekip në sezonin e ardhshëm, por ishte thjesht pretekst për të ringjallur tensionin e vjetër. Kur Allegri mësoi për kontaktet që Ibra kishte me Cassanon, kjo nuk ndihmoi. Ashtu si nuk ndihmoi fakti që Ibra ka kontaktuar Leaon dhe Fofana, duke u dhënë këshilla taktike të ndryshme nga ato që i ka dhënë trajneri në stërvitje, ishin fjalët e Kolumbos që i praprinë kaosin e madh që shpërtheu te Milani në ditët e fundit. Igli Tare, Massimiliano Allegri, Giorgio Furlani dhe Geoffrey Moncada u shkarkuan sot zyrtarisht nga Milani. Bëhet fjalë për tre drejtorë dhe trajnerin Allegri, që e pësuan pas humbjes me Cagliarin. Milani mbeti pa Champions dhe kjo nuk u kapërdi nga pronari Gerry Cardinale. Deklarata zyrtare nga Red Bird, ku tregohet për shkarkimin e Tares dhe jo vetëm, i kushtoi shumë shtrenjtë kuqezinjve. Kjo pasi duhen paguar plot 22 milionë euro për këtë revolucion që sapo nisi. Igli Tare kishte firmosur për pagën 800.000 euro neto. Shkarkimi i drejtorit sportiv shqiptar i kushton 3 milionë euro Milanit, pasi llogariten edhe dy vite kontratë dhe paga që konsiderohet është ajo bruto. Largimi i trajnerit Allegri i kushtoi 9 milionë euro pronarit Cardinale. Në anën tjetër, CEO Furlani është shpenzimi më i madh, duke qenë se kishte rinovuar. Bëhet fjalë për 10 milionë euro. Vetëm drejtori teknik, pikërisht Moncada, ishte në fundin e kontratës. Ndaj me tre të tjerët, bëhet fjalë për 22 milionë euro që do të paguhen. Vetëm Zlatan Ibrahimovic nuk u largua nga pronari Gerry Cardinale te Milani. Ish-sulmuesi suedez është në prapaskenë të shkarkimeve që shkaktuan tërmet dje te kuqezinjtë. Igli Tare, Massimiliano Allegri, Giorgio Furlani dhe Geoffrey Moncada u larguan menjëherë dje pas deklaratës zyrtare të Red Bird. Prapaskenat e zbuluara së fundmi tregojnë se disa shkarkime ishin përgatitur. Për Taren ishte thënë prej ditësh që do të bëhet i sakrifikuari i parë. Sa i përket trajnerit Allegri, rezulton që përplasja me Ibrën i kushtoi shtrenjtë. Shkarkimet ishin përgatitur duke qenë se javën e kaluar u mbajt një takim sekret me Andoni Iraola. Trajneri i Bournemouth shfaqet aktualisht si alternativa kryesore për të pasuar Allegrin.